Dhe këtë vit në fakt ka qenë shumë intensiv për ty, meqense janë ditët e fundit të 2022-shit. Si ka qenë 2022-shi për ty? Shumë punë, shumë intensivi gjithë viti, me projektet, edhe me çdo gjë tjetër që më ka rrethuar, po tamam fjala që mund ta përshkruaj, vit shumë intensiv. Se mos kjo kohë e fundit tani, kur ti të bën dy kungu i në të njëjtin sjetull. Vjetori. Në Francë për Dancing with the Stars, që ka qenë një spektakël i mrekullueshëm, po vjen drejt fundit tani, siç siç e tham, por ty të shtua dhe përputhen pa pritur e pa kujtuar kur ti mendove që është te Godfather ai kumbari, thotë tamam kur po dilja ata më tërheqin sërish mbrapsht. Si ishte kryesisht? Në fakt, nuk di, kisha menduar çdo lloj mundësie të mundshme, në mbas përfundimit të Dancing kishim projekte që i kishim në mendje, nuk është se kishte filluar puna konkrete, po nga ana tjetër po shpresoja edhe që mos të bëhesh asnjë projekt se ideja ta kushim, me të të drejtën. Megjithatë doli përputhen, ishte një situatë që duhej zgjidhur shumë shpejt edhe ishte patjetër më e mira për gjithë ne. Edhe për ty ishte, mendoj, akoma më e thjeshtë, duke qenë që ti ke qenë pjesë e përputhen, mendoj kishte kështu super të thjeshtë për të hyrë. E kisha dhe nuk e kisha të drejtën se ishte kapitulli mbyllur për mua. Unë mendoja që kaq ishte përputhen, nuk do rikthehem më, po kujt ja prista mendja që Ori do bëj deputete. Vetëm këtë nuk mund ta parashikonte askush.